Prej gati 12 orësh, aeroporti Nën Tereza në Tiranë ka pezulluar sot fluturimet për shkak të mjegullës së dëndur. Burime nga aeroporti ndërkombëtar bën të ditur për News 24 se fluturimet janë pezulluar që në orën 1 pas mesnatë dhe kjo situatë ka vazhduar gjatë gjithë paradites. Gjithashtu mësohet se janë pezulluar mbi 25 fluturime të cilat kanë shkaktuar edhe konfuzion, sikurse ndiqni përmes këtyre pamjeve me pasagjerët në aeroport. Shumë prej tyre janë detyruar të presin me orë të tëra në këto mjedise të brendshme të aeroportit deri në njoftimin për rinisjen e fluturimeve. Vetëm pas orës 13 autoritetet e portit kanë dhënë okejn për rinisjen e fluturimeve pas largimit të mjegullës. Kjo është situata këtu në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, ku prej 15 orësh qindra dhe mijëra pasagjerë nuk mund të udhëtojnë drejt vendeve ku jetojnë për shkak të pezullimit të fluturimeve si pasojë e mjegullës. Pasagjerët shprehen të pakënaqur nga krijimi i kësaj situate, ndërsa akuzojnë kompanitë ajrore për shkaktimin e këtij kaosi. Asnjë informacion as kur jo po na lën këtu të prit. Çesim me kalamajt vetë që jemi turp. Hiç asnjë informacion, nuk kemi informacion fare thotë. Asnjë gjë. Mbaj sa keni dini ju, pse gjithë kjo rrëmë? S'po japim do njerëz thoshin për mjegullës, ka mjegull shumë nuk. U hap koha, u bë 2 orë që u hap koha, prapë as informacion s'ka. Sa ku keni ju? 150 gjysmë mjesit. 150 gjysmë. Tu bëhet korrupsioni i madh valla. Qose unë nuk hiki sot mu s'ka dojnë biletat. Kush pa pagu mu rrugët për me hek në Itali? As informacion, as i gjë nuk japin. Ka thënë kur mund nisi fluturimet? Hiç fare. Je ka qenë sa në orën 12. Masojës 12 të shih në orën 5. Po na pengoj dhe tallet, Alitalia tallet këtu me njerëzit do ikin në Kanada, në Amerikë, në gjithë. Sa po keni ju? Në gjithë botën. Kemi 103 gjysmë të mëngjesit. Që borim këtu. Kemi qenë në orën 2 që po presim, atje na batin 3 orë në avion, tha zbrisit tani të dhe shkoni tek agjencia për marr bilet. Thot hajde datën 13. Ju ka thënë që si e flutojnë. Pas jo. Kështu që mjegulla nuk iku të avion. Hajde rri këtu paguaj hotelin, 2 herë taksin për marrë mjes tu, 2 herë me ik prapë tek hoteli, prapë tash i thot nuk kena asnjë lloj shprese.